Kjo e dieli kushtohet grave miroprurëse që morën mirë, vajra dhe aroma për të lyer trupin e Krishtit në varr. Këto gra u përballën me faktin se Krishti, të cilin do ta mirosnin, ishte ngjallur. Grat miroprurëse bëhen dëshmitarët e para të ngjalljes së Zotit Krisht. Ato, me guxim e treguan këtë të vërtet, duke kapërtyer frikën e pushtetit judaik dhe atij romak, dhe duke bërë apostujt e parë të përhapjes të lajmit të mirë se Krishti u ngjall. Këto gra, me veprën dhe qëndrimin e tyre, ndërthurën besimin, guximin, logjikën, djeshmërinë dhe vendosmërinë. Ato jetonin të zakonshmen, por në të njëjtën kohë, dëshmuan se në jetën e përditshme njeriu zbulon të vërtetat e Perëndisë dhe shpëtimin e tij. Ngjallja e Zotit Krisht është realitet që largon frikën, stepjen, dyshimet dhe pasigurinë. Ngjallja e Zotit Krisht i mbush zemrat e besimtarve me gëzim, guxim, shpresë dhe qëndrueshmëri. Këto cilësi ndryshuan jetën e grave miroprurëse dhe këto cilësi ndryshojnë edhe jetën e çdo njeriu që beson te Zoti i ngjallur.